14 persona janë arrestuar në vendin tonë dhe në Itali gjatë një operacioni të përbashkët policor ku në trafiku ndërkombëtar të drogës, trafik ky i kryer me avion. Ky grup i organizuar trafiku transportonte lëndë narkotike nga Vlora për në dy qytetet italiane, Brindisi dhe Rimini, duke përdorur avion të vegjël të cilët uleshin në pista të improvisuara në Vlorë. Dy ditë më parë policia italiane ndaloi një avion të tillë në Brindisi, avion i cili vinte nga Vlora dhe sekuestroi 350 kg lëndë narkotike të llojit cannabis sativa. Pas kësaj nisi edhe operacioni për arrestimin e personave përgjegjës. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ardian Çipa, ka theksuar se në bashkëpunim me homologët italian, grupi hetimor kishte mbi një muaj që mbante nën vëzhgim këtë rrjet trafiku. Policia e shtetit, në bashkëpunim me policinë italiane dhe prokurorin për krime të rënda, ka finalizuar në orët e para të mëngjesit sotëm operacionin ndërkombëtar kundër trafikimit të rëndëve narkotike, të koduar fluturimi i lirë duke vënë në pranga 14 persona. Procedimi penal numër 203 është regjistruar në mesin e muajit korrik 2015, duke shkëmbyer vazhdimisht informacion dhe koordinuar veprimet mes policisë shqiptare dhe asaj italiane. Autoritetet u vënë dieni për aktivizimin e një linje që do të trafikonte lëndë narkotike nga vendi ynë drejt Italisë. Gjatë këtij hetimi proaktiv, duke aplikuar metoda speciale për më shumë se një muaj, janë identifikuar dhe mbajtur në kontroll personat e dyshuar si të implikuar në këtë veprim kriminale dhe u shkëmbyer informacion me autoritetet italiane. Linja e trafikimit ishte planifikuar të kryej përmes përdorimit të një avioni të vogël. Policia shqiptare identifikoi më njëherë personat e përfshirë në këtë aktivitet kriminal dhe i mbajti ata nën vëzhgim. Në koordinim me homologët italianë përmjet shërbimit Interforce u godit i gjithë grupi kriminal pas dokumentimit të linjës së trafikimit. Në këtë kuadër në mëngjesin e datës 24 gusht 2015, avioni i vogël i drejtuar nga shteta si Wilson Lamaj është nisur nga Italia me destinacion vendit tonë, duke ullur në rreth orës 72 minuta në një zonë pa shumë lëvizje në afërsisë fshatit Xhelila i pranë Sevasterit Vlorë, ku dhe ka ngarkuar një sasi prej rreth 120 kg marijuana. Në moment në ulljes së avionit Brindisi, policia italiane ka arrestuar shtetasin shqiptar Wilson Lamaj dhe ka blokuar lëndën narkotike. Teksojmë se lëvizjet e avionit, përgatitja, itinerari dhe ngarkimi i lëndës narkotike në moment në ulljes ishin pjesë e procedimit penal dhe bashkëpunim ndërmjet policisë shqiptare dhe asaj italiane, duke përdorur dhe metoda speciale të hetimit për të kontrolluar të gjitha lëvizjet dhe për të dokumentuar përgjegjësinë penale të gjithë autorëve. Sapërmjet i fluturues ka zbritur në tokën italiane, është kryer bllokimi i tij. Ndërkohë që policia ka ndaluar në orët e natës 6 persona të përfshirë në këtë trafik droge, me syrë dhe një punonjës policie.